Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovaçevski vlerësoi për qëllime zgjedhore deklaratet e presidentit bullgar Rumen Radev se Maqedonia nuk jap negociatat me Bashkimin Evropian pa futjen në kushtet të pakicës bullgare. Një konferencë për shtyp Dimitar Kovaçevski tha se ne nuk negociojmë me Bullgarinë për antarësim në BE, por me Bashkimin Evropian. Veto nuk do të ketë sepse kemi filluar bisedimet, deklaroi shefi i qeverisë në Shkup. Kryetari i Kuvendit i Maqedonisë së Veriut paralajmëroi seancën ditën e ënë me qëllim miratimin e ndryshimeve në kabinetin qeveritar. Talat Xhaferi konfirmoi se pritet vetëm nga kryeministri Dimitar Kovaçevski dorëzimin e kuvend i propozimit për kabinetin e ri. Pika për rikonstruktimin e qeverisë mund të vendoset me procedurë kuvendore të ënën më 13 shkurt ose të njëjtën ditë të caktoi seancë të re, tha kryetari i Kuvendit i Maqedonisë së Veriut. Aleanca për shqiptarët fillon përplasjet me VMRO DPMNE-n. Përmes një kumtese Aleanca nënvizon se ky është një vit i rëndësishëm dhe vendimtar për të ardhmen e shtetit dhe qytetarëve, derisa VMRO DPMNE-ja është kundër ndryshimeve kushtetuese, që janë kusht për hapjen e bisedimeve me Bashkimin Evropian. Ne nuk mund të kontribuojmë në izolimin e vendit, por duam të japim kohë hapjes së perspektivës europiane, thuhet në reagimin e partisë së dytë më të madhe të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Maqedonasit konsiderojnë vend mik më shumë Serbin në krahasim me Shqipërinë apo Kosovën. Hulumtimi i Qendrës për Strategji Europiane Eurothink ka treguar se qytetarët e Maqedonisë e konsiderojnë Serbinë miken e tyre më të madhe. Nga ana tjetër, ata e konsiderojnë Bullgarinë si kërcënim më të madh. Bazuar në hulumtimin, rezulton se 37% mendojnë se Serbia është shteti i parë mik për Maqedoninë. E dyta në listë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës me 11.4%, e ndjekur nga Turqia dhe Bashkimi Evropian. Rreth 42% e qytetarëve besojnë se ekziston ndonjë shtet apo organizatë ndërkombëtare që është kërcënim për Maqedoninë. Prej tyre me 27.4%, rreziku më i madh ishte Bullgaria, e ndjekur nga Rusia me 4%. Edhe në vitet e mëparshme, në disa sondazhe, Serbia dhe Turqia shfaqeshin si vende mike. Rjeti Save Journalists dënon sjellje jo profesionale të funksionarëve të Maqedonisë së Veriut ndaj gazetarëve. Rjeti që përfaqëson më shumë se 8200 profesionistë të medias në Ballkanin Perëndimor u bën thirrje zyrtarëve shtetëror të mos i gjykojnë dhe t'i respektojnë gazetarët, sepse ata janë duke kryer detyrën e tyre dhe parashtrojnë pyetje me interes për publikun. Autoritetet zgjidhen nga qytetarët dhe si të tillë janë përgjegjës ndaj tyre dhe ndaj gazetarëve që informojnë qytetarët për ngjarjet në vend. Gjithashtu ato duhet të kultivojnë kulturën tolerancën dhe të tregojnë gatishmëri për të bashkëpunuar, thuhet në reagimin e Save Journalist, duke paralajmëruar se do t'i informojë të gjitha palët relevante kombëtare dhe ndërkombëtare për këto raste. Çdo sulm ndaj gazetarëve është sulm ndaj interesit publik, demokracisë dhe të drejtave të të gjithë qytetarëve, thuhet në reagim. Rajoni. Pakti franko-gjerman për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe u kthye në përplasje mes kryeministrit të Kosovës dhe deputetëve të opozitës në sallën e kuvendit. Albin Kurti mbroi para deputetëve planin duke deklaruar se detajet e tij mund të jepeshin vetëm në seancën e thirrur nga opozita me dyert të mbyllura. Pra, le ta diskutojmë gjëra gjatë me një seancë të kuvendit, po vim sa më shumë deputet dhe po diskutojmë sa më thellë, unë jam plotësisht dakord. E para, Kuvendi i Republikës është organi, institucioni që duhet ta bëj këtë. Shefi i qeverisë sqaroi edhe një herë se plani është bazë për bisedime dhe nuk është projekti përfundimtar i marrëveshjes. Kjo marrëveshje, e cila është e vërtet ka paragrafe, fjali të tëra që merren nga modeli i dy Gjermanive, është sërish veç se një marrëveshje bazë, jo marrëveshja finale, ligjërisht e obligueshme, ndërkombëtarisht e obligueshme, çfarë na nevojitet neve. Marrëveshja sipas modelit të dy Gjermanive e bën ndarjen e njohjes reciproke në ndarje de facto dhe në ndarje de jure. Ndërsa në lidhje me asociacionin, ai akuzoi Beogradin se e përdor si mjet për të bllokuar të gjitha pikat e tjera për të cilat të shërën dakord mes grupeve negociatore. Po Beogradi po bën betejë ndoshta më të madhe që këtë nenin 10 përkatësisht fjalinë fundit të tij ta nxjerrën në preambul në mënyrë që asociacioni i komuna me shumicë serbe në nënshkruar para 10 vjetëve të jetë para kusht ose në qendër. Por ai për neve nuk është i pranueshëm as si para kusht e as në qendër. Dhe për këtë propozimi evropian është shumë në favorin ton, me qenë se asociacionin nuk e ka as para kusht dhe as në qendër.
A i kritikoi dhe opozitën, se për shkak të luftës politike, me vëmendje që po i kushtohet kërkesave të Beogradit, po dëmtohet qëndrimi i qeverisë së Kosovës në këto negociata. Unë ju inkurajoj që ashtu që jeni shumë të vendosur për Kosovën, se nuk pranojmë kur gjë që se ka një jenë reciproke në qendër, nuk pranojmë kur gjë që se është marveshë finale, aman që to ja thoni që shtu, me të njëtin zel edhe skobarit, jë veç mu. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës nga Foltorja Kuvendi kritikoi shefin e qeverisë për mungesë transparencë mbi negociatat e zhvilluara me Beogradin në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. As unë e as LDK dhe as një parti tjetër në Kuvendin e Kosovës dhe as një deputet në këtë kuvend nuk është ndjeni mbi përmbajtjen e sakt të draftit përfundimtar të dokumentit në fjalë. Sepse as unë, as LDK, as një parti tjetër e as një deputet nuk ka qenë pjesë e negociatave dhe nuk ka qenë informuar asnjëherë mbi këtë proces dhe përfundimin e tij. Para se të thëriste seancën e jashtëzakonshme me dyer të mbyllura, Lumir Abdixhiku i kujtoi shefit të qeverisë se marrëveshja finale që i është dorëzuar nga kryeministri 2 muaj më parë nuk përmbante asnjë finale dhe as reciproke mes dy vendeve për të cilën është interesuar Prishtina. Për më gjashtë shkurt, vitit 2023, nëpërmjet një cisërime në gjuhën angleze në platformën Twitter, kuptuam se kryeministri i Kosovës ka pranuar në parim propozimin në fjalë. Si kuvend, si opozit, e si pozit, pa dallim, pra gjith, si shoqëri e si Kosovë, si përfasues qytetarëve, as kush në këtë kuvend nuk e din se çfarë ka pranuar kryeministri i Kosovës. Ndërsa kryetari i Partisë Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës kërkoi të mos fajsohet kryeministri Albin Kurti për çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Nga Foltorja e Kuvendit, Ramush Haradinaj, tha se kjo çështje është trashëguar nga qeveritë tjera. Nuk besoj që duhet me nxon faj Albin Kurtin edhe qeverin për asociacionin. Nuk e ka bëhë kënë njeri, e kem trashëgu, pra të bëhëm që në qëtë. Në kam vetë ndërë, si kushtë edhe najtim tjetër. Nuk besoj që është në rejë u kështu se një muajnë vetëm. Pra, unë nuk e shopë që duhet, mi dhe duhet ti pëse kemi asociacionin se po përbalë me te. E kem trashëgimi, e dim që e kem. Ai kujtoi se në thelb të marrëveshjes është një ndërsjellje me Serbin. Situata është mjaft e thjeshtë. Aleatet tonë, ja kanë ndihmuar Kosovës me ardhë deri te një marrëveshje me Serbin, me divorcu Kosovën prej Serbisë, me qëllim që me rikthy edhe herë Kosovën na gjen edhe të avancimit planin ndërkombëtar pa të antarësimit në organizata relevante, edhe të rikthimit njohjeve për ne, edhe të rikthimit juridikcionit tonë veri, që kjo është mase e sigurt. Edhe Partia Demokratike e Kosovës kërkoi nga kryeministri të informoj kuvendin mbi detajet e planit franko-gjerman për marrëveshje mes Prishtinës dhe Beogradit. Gjatë felimit të mbajtur në kuvend, Memli Krasniqi tha se shefi i qeverisë të më fshihet pas presioneve të ndërkombëtarëve se pakti mund të mbahet i fshehtë deri në arritjen e një marrëveshje finale. Krasniqi i bëri thirrje edhe një herë kryeministrit të rrëzojë me votë marrëveshjen e vitit 2013 për krijim të asociacionit të miratuar nga Kuvendi i Kosovës dhe të rrëzuar nga gjykata kushtetuese. Këto janë to mshefni të vërtetë mollë, që keni degradu procesin, që para 3-4 vjetë kemi folë për njojë ndërshjel, që kemi folë për antarësim në UKB, që kemi folë për marveshje finale, ligjërisht e ndërkombëtarisht obligative, e sot për çka jeni duvull? Për marveshje bazike edhe për disa lëvizje për para, nashta ta jep një njohi Rumania dhe Greqia, nashta nashtin dyqysh me dirtë vogën partneritet për pace, nashta ndodhë diçka, kërejt i ki me nashta. Pra, ke degradu pe njohës ndërsjel që ka qenë për një menë qëndër të asociacioni që ta shekin qëndër. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. SPAK shpall mos kompetencë për kallëzimet penale mbi ngjarjet e 21 janarit të bëra nga Ministria e Drejtësisë së Shqipërisë dhe Partia Socialiste. Dosjet i kanë kaluar për hetim Prokurorisë së Tiranës. Shkak është bërë hetimi më herët i kësaj dosje nga kjo prokurori. Pak javë më parë Partia Socialiste depozitoi në SPAK një tjetër kallëzim për vrasjet e 21 janarit, ndërsa kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla tha se ky hap vjen pas publikimit të një audio përgjimi të ri.
Londra zyrtare u bën thirrje partive politike në Shqipëri të zgjedhin kandidat që janë larg krimit dhe larg korrupsionit në zgjedhjet e 14 majit. Nga Elbasani, ambasadori britanik Alastair King Smith tha se do të ketë sanksione të reja për ata që minojnë demokracinë dhe bëjnë korrupsion. Nga ana tjetër, Smith tha se të gjithë emigrantët ilegal do të kthehen në vendin e tyre, pasi Shqipëria është një vend i sigurt. Shqipëria nuk ka zyrtarisht informacione për shtetas të saj që ka numër jetën gjatë tërmetit në Turqi dhe Siri. Lajmi u konfirmua nga Ministria e Punëve të Jashtme Shqipërisë në një konferencë për shtyp. Sot që flasim, pa çka se kemi vënë dispozicion numra kontakti përmes ambasadës dhe konsulatës apo adresa e-maili dhe kemi koordinuar këtë lloj komunikimi, nuk kemi asnjë informacion për qytetarë shqiptar, pra me nënshtetësi shqiptare, që t'jenë të kenë qënë pjesë apo rezident këtyre zonave apo të kenë humbur kontakte me familjarët e tyre. Ajo informoj dhe për dërgimin e një ekipi prej rreth 80 personash që janë drejtuar Turqisë për ndim. Bëhet fjalë për një ekip me personel mbi 80 vetë, personel të forcave të armatosura, efektiv të forcave të armatosura, mjek dhe ekspert tjerë të kërkim shpëtimit të cilët janë nisur drejt Turqisë dhe të koordinuar me autoritetet turke janë pozicionuar në një pjesë të 10 provincave ku dhe ka ndodhur kjo fatkeqësi e madhe. Ishte shefja e diplomacisë shqiptare Olta Gjaçka. Bota. Rreth 16.000 persona kanë humbur jetën si pasojë të tërmeteve të fuqishme të gjashtë kurtit në Turqi dhe Siri. Në Turqi mbi 60.000 njerëz janë plagosur dhe më shumë se 12.000 kanë humbur jetën. Sipas agjencisë menaxhimit të fatkeqësive, në Siri janë raportuar mbi 2900 viktima. Gjatë natës ekipet e shpëtimit nuk kanë dalur së kërkuari për të mbijetuar mes rënojeve të strukturave të shembura, por shpresat për të gjetur më shumë njerëz të gjallë shkojnë duke u zvogëluar pasi kanë kaluar më shumë se 3 ditë që nga tërmetet. Ekspertët thanë se koha po mbaron për të mbijetuarit të bllokuar në rënojet e tërmeteve në Turqi dhe Siri, teksa përpjekjet e kërkim shpëtimit janë vendimtare në 72 orët e para. Më shumë se 90% e të mbijetuarve të tërmetit shpëtohen brenda 3 ditëve të para, thanë ekspertët. Jeta triumfon nxirret gjallë nga gërmadhat familja me 5 antar në Siri. Mediat e huaja kanë raportuar një rast në Siri ku familja prej 5 antarësh nxirret e gjallë nga rënojat. Nga rënojat u nxorën dy vajza, djali, nëna dhe babai. Njëra nga këto të mbijetuara është 4-vjeçaria Beiz, e cila pas kontrolleve mjekësore është konstatuar se është në gjendje të mirë shëndetësore. Çdo jetë e shpëtuar po konsiderohet një mrekulli, pasi për të hënës njerëzit që mund të jenë gjallë janë pa bukë. Teksa operacioni shpëtimit vështirësohet më tej për shkak të temperaturave të ulta. Ditën e sotme numri të vdekurve ka shkuar në mbi 16.000 në Turqi dhe Siri, kurse e atyre të lënduarve në 50.000. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.